Mi po thuaj përshëndetje dhe mbyllim pastaj. Ha. Ha përshëndetje. Ku do shkojmë tani? Në lopa. Krisi do të shikojë një lop, por nuk po shihim një lop. Hajde me mamin, në Madora. Ne jemi në kërkim të lopës. Sot që nga shumë, shumë ngrot. Kërë sa bukur që janë ka këtu. Hajde, Kris. Hajde me mamin. Natyr, knaqesh. Kujdes, Kris, se do biesh, bo. Shikone sa bukur njërës. Restoranti këtu quhet Firma 100. Unë kam herën e parë që po vi, kujdes se do biesh. Hajde. Që nga shumë, shumë ambient i bukur. Më super pëlqen. Tani duhet të gjej një lop, unë se Krisi do lop. Këtu ka dhe ambient ku të luajnë fëmijët, që nga shumë, shumë mirë. Hajde me mamin. Dhe aty është restoranti, unë t'ulesh jashtë dhe brenda, ku duash. Këtu është ambienti që mund të luajnë fëmijët. Hajde mami. Shkëm të kukur është tu. Hajde shpesht, futu. Futu zemër. Ku do vëm? Lopa. Ku ta që mami lop? Krisi do lop. Në këti ku ti. Po ku ta që mami lop në ty? Shkërni sa ambient i bukur. Shumë. Ula. Hi, Kris. Kris. The next day. Unë u bëra gati, u vesha, edhe do dalë, do shkoj te vajza e tezës për një vizitë me mamin, me Krisin, edhe kështu. Tani më pres mamin, marrë ashensorin, edhe do ikim. Si thot mami? Si thot mami në video? Hama? Hama? Lila, dëgjoj bebe Krisin. Stella, dëgjoj bebe Krisin. Ha, po të dëgjon. Ha? Hama, si thot? A, me zindite. A, me zindite. Ku jemi në këtu? Thuaj njërzve ti ku jemi në këtu? Ku jemi këtu? Po ku jemi ne? Ne ku shpje kujt jemi? Ne Stelës. Ne Stelës? Qare ke Stelën ti? Ai! Ai, po tjetër? Ai, ai, bi... Ai, bi zindete, e di do... E di do në bebe... E di do në bi zindete dalin. E di gjuar, e di gjuar. Ku je këtu ti? Ne shpje kujt je? E Stelës. Po qare ke Stelën ti? Mirë, lëj laftit për dhe thuash. A, hajë bizin dite. Hajë bizin dite. Po njerë, pas kemi ardhë këtu në Durrës. Të takojmë të rezentime tani, sepse ajo jetëm këtu dhe do pijmë një kafe. Ndërko Krisi po kërkon lovra. E paguam me shpirt. E paguam. E paguam. E ka bebi tani, tani e ka bebi Krisi. The next day. Hamo! Ha, thuaj qik haj! Haj! Haj, thuaj haj! Haj!
Edhe Kristi që po bën xhiro. Çfarë mëne? I të popullë. I kësht jo ma? Kris, për kondajet. Kris, ku do i kësht me ma? Të vesh. Në aeroport. Mirë, po ku do vesh? Po ku do i kim ne? Me kusht do vesh? Ate në aeroportin. Po mirë, po ne kusht do vesh? Në aeroportin, në aeroportin. Po ku do i kim ne? Në që vend do i kim? Në që vendi do vesh? A? Erdhë dita të ikim njerës. Është ora 4 i mëngjesit. Sa po erdhëm në aeroport. Nisin e kemi në orën 6. Ja ku jam unë. Ga dita tjetër. Jam në aeroport tani. Do ikim për në Amerikë. Është ora 4:30 në mëngjes, sa po bëm check-in, bagazhet, tani jemi ulur të përjashta për të pirë një kafe. Edhe kështu, mbaruan ditët njerëz, nuk më besohet. Jam shumë e mërzitur. Të gjitha ata njerëz që ikin dhe lëm prindrit mbrapa dhe njerëzit e dashur, nuk duhet të më kuptojnë shumë mirë. Por duhet i ki nejse se ju nuk keni pëse të shikoni suratën të të mërzitur si je edhe dorën tjetë? Dorën tjetë, si je e ta përët të nda dorën dhe tjetërën?